Para se të fillojmë me videon, do ju ftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për Jetën dhe të klikoni si përziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit. Do befasoheni me atë që ju ndodh nëse konsumoni 3 vezë në ditë. Vezët janë një nga ushqimet më të konsumuara. Një studim ka hedhur dritë mbi problemet që sjell konsumi i tepërt i vezëve. Njerëzit që hanë 3 ose 4 vezë në ditë mund të pësojnë probleme të ndryshme të shëndetit të tyre, por sipas studimeve ekspertët këshillojnë konsumin e 1 deri në 2 vezë në ditë. Vezët, veçanërisht e verdha e tyre, është një burim i mirë i kolesterolit dietik, citon Viktor Zhong. Në studimin e publikuar në revistën mjekësore JAMA, ai dhe kolegët e tij vunë re një lidhje midis vezës së vetme të madhe që përmban 186 mg kolesterol. Ulëntuesit e kanë ekzaminuar të dhënat të ngjashme të grupeve të studimit që përfshin 29.000 njerëz. Gjatë periudhës pasuese u regjistruan gjithsej 5.400 raste të sëmundjeve kardiovaskulare, përfshirë 1.302 goditje fatale dhe jo fatale, 1.980 incidence të dështimit fatal dhe jo fatal të zemrës, 113 humbje të jetës për shkak të sëmundjeve të zemrës, 6.131 pjesëmarrës të tjerë të studimit humbën jetën për shkaqe të tjera. Konsumi i tepërt i vezëve mund të lidhet me një rrezik prej 3.2% të problemeve të zemrës dhe 4.4% të problemeve të humbjes së jetës në mënyrë të parakohshme. Ekspertët këshillojnë konsumin e 1 deri në 2 vezë të zjera në ditë për të reduktuar këto komplikacione. Siç e dini, përdorimi i tepërt dhe konsumi i gabuar i vezëve mund të ketë efekte negative. Vezët janë ndër produktet që mbartin vlerat të jashtëzakonshme ushqyese dhe renditen në listën e top 10 super ushqimeve që mëngjesi duhet t'i përfshijë vazhdimisht. A keni pyetur veten se cila vezë është më e vyer dhe sa vezë është mirë që të konsumoni në ditë? Ekspertët kanë mbledhur rezultatet e studimeve të fundit mbi dobitë shëndetësore të vezëve të pulave. Rezulton se 1 deri në 2 vezë në ditë është doza optimale ditore. Akoma më mirë nëse këto vezë janë me omega-3, e cila konsiderohet sot si super veza e shëndetit të mirë. Veza me omega-3 konsiderohet veza që mbron zemrën dhe ushqen trurin. Në këtë video do të listojmë të mirat që vijnë organizmit dhe shëndetit nga konsumi i 2 vezëve në ditë. Truri do të gjendet në mbrojtjen e kolinës. Është provuar se kolina, kjo vitaminë veçanërisht, është material i mirë rëndësishëm ndërtimor i trurit. Nëse hani 2 vezë në ditë, trupi juaj merr mjaftueshëm nga këto lëndë ushqyese. Mungesa e kolinës çon në rënje të kujtesës. Shikimi do të ruhet fal luteinës. Vezët e pulave janë të pasur me lutein, kjo substancë është përgjegjëse për shikimin e qartë dhe të mprehtë. Me mungesën e tij, indet e syrit dëmtohen dhe shikimi përkeqësohet në mënyrë të pakthyeshme. Vitamina D ndihmon për të absorbuar kalciumin. Nëse i ofroni një person të zgjedhë nëse do të pijë një lugë vaj peshku ose të konsumojë vezë të zjera, gjasat janë të preferojë këtë të fundit, sidomos në qoftë se ata zbulojnë nëse përmbajtja e vitaminës D është e njëjtë në të dyja rastet. Për më tepër, shkencëtarët kanë gjetur një mënyrë për të rritur sasinë e vitaminës D tek vezët, duke ushqyer pulat në mënyrë të veçantë. Vitamina D ndihmon kalciumin për të absorbuar më mirë dhe për të forcuar nyjet. Vitamina B tek veza mbron lëkurën, flokun dhe mëlçin. Biotina, vitamina B12 dhe proteinat të tretshme kontribuojnë në forcimin e flokut dhe të lëkurës. Veza është një zgjidhje produktive në dobitë të shëndetit. Veza është padyshim përbërësi kryesor i mëngjeseve të shëndetshme. Një nga mënyrat më të rëndësishme të konsumit të vezës është edhe forma e saj në formën e zjerë. Por cilat janë vlerat e vezës së zjerë dhe çfarë ndodh organizmit kur ajo konsumohet e zjerë? Vezët përmbajnë 210 mg kolesterol, ku zjerja konsiderohet mënyra më e mirë për gatim, sepse yndyrrat që përdoren në skuqje rrisin kolesterolin në organizëm. Ekspertët thonë se vezët janë të mira për shëndetin dhe një i rritur mund të hajë 1 vezë në ditë pa u shqetësuar shumë për kolesterolin. Sipas të dhënave, ngrënia e vezës në mëngjes, si pjesë e regjimeve të kujdesshme shëndetësore, ju ndihmon në humbjen e peshës. Vezët ofrojnë yndyra të mira. Vezët e zjera nxisin krijimin e yndyrave të mira, të cilat ndihmojnë në ruajtjen e niveleve të kolesterolit, ndërsa ulin rrezikun e problemeve dhe sëmundjeve në zemër. Këto yndyra të shëndetshme për shëndetin e zemrës ndikojnë gjithashtu në rregullimin e niveleve të insulinës në gjak e përrjedhojnë nivelin e sheqerit në gjak. Proteinat. Vezët e zjera natyralisht përmbajnë nivele të larta të proteinës. Organizmi ka nevojë për proteinë në forcimin e muskujve.
por mbi të gjitha proteina ndihmojnë organet e trupit të mundësojnë struktura të posaçme mbrojtëse për muret e qelizave. Shëndeti e syve. Një nga vitaminat më të rëndësishme tek veza është vitamina A. Kjo vitaminë është thelbësore në ndihmën që ofron retinës së syrit në thithjen e dritës, mbron membranën dhe ulë riskun e prekjes nga shikimi i dobët ose verbëria. Kockat e forta. Vezët e zjera janë të pasur me vitaminën D, vitaminë e cila është e rëndësishme për kockat dhe dhëmbët e fortë gjithashtu. Vitamina D u mundëson kockave përthithjen e kalciumit dhe rregullon nivelin e kalciumit në gjak. Ky proces garanton që skeleti i trupit të marrë sasinë e duhur të kalciumit për të qenë gjithashtu akoma dhe më i fortë. Veza është padyshim përbërësi kryesor i mëngjeseve të shëndetshme dhe konsumi i saj në formën e zjerë është një alternativë e çmuar e cila mund të japë rezultate të mira në mbrojtjen e shëndetit. Vezët konsiderohen gjithësisht si një burim i vlefshëm i proteinave cilësore. Proteinat janë bloqe ndërtuese të jetës, thelbësore për fuqinë dhe riparimin e muskujve dhe indeve, me një vezë të vetme që përmbaret 6.3 gram protein. Avantazhi i fuqishëm i proteinës së vezës lidhet me faktin se vezët përmbajnë 9 aminoacide thelbësore në sasi të mjaftueshme për të mbështetur rritjen efektive të muskujve, rikuperimin dhe gjithashtu edhe mirëmbajtjen. Vezët përmirësojnë nivelin e kolesterolit të mirë. Vezët ndihmojnë në rritjen e niveleve të lipoproteinave me dëndësi të lartë ose kolesterolit të mirë, siç njihet zakonisht. Dhe kjo është një arsye pse vezët kanë gjetur edhe efekte pozitive në luftën kundër këtyre shqetësimeve. Vezët ofrojnë një burim të madh të vitaminës D. Të verdhat e vezës janë një nga pjesët e vogla ushqyese që përmbajnë në natyrshëm vitaminën D, dhe me gati 1/4 e të gjithë të rriturve australianë që vuajnë nga këto shqetësime. Vitamina D tek veza është një marrje e rekomanduar shumë e rëndësishme për aktivitetet e përgjithshme. Vezët mund të mbështesin edhe shëndetin tuaj mendor. Një dietë e ekuilibruar mund të shkaktojë shumë mbështetje në reduktimin e stresit dhe praktikave të mira të shëndetit mendor, duke reduktuar ndikimin e simptomave dhe kushteve optimizimit të performancës së madhe. Kur bëhet fjala për përfitimet e forta të vezës, kombinimi i vitaminës B12, B2 dhe kolinës, hekurit dhe tripofanit janë të lidhura me ndihmën në reduktimin e rrezikut të ankthit, simptomave të depresionit dhe ndihmës natyrale për gjumin. Vezët ndihmojnë në rritjen e marrjes së lëndëve ushqyese në plagjen e shëndetshme, janë një burim i mirë ekonomik i proteinës dhe mund të japin rezultate të mira ushqyese. Vezët përmbajnë antioksidantë që janë të dobishëm për syt. Vezët përmbajnë një sër vitaminash dhe mineralesh duke përfshirë vitaminën A, vitaminën E dhe selenin, të cilat gjithashtu veprojnë si antioksidant të rëndësishëm në mbrojtjen e shëndetit të syve, në funksionin e retinës dhe gjithashtu mbrojnë edhe kundër degenerimit me kalimin e kohës. Vezët janë të pasur me lutein dhe zeakanthin, të cilat lidhen me një rol të mirë në reduktimin e rrezikut të sëmundjeve të syrit, duke përfshirë kataraktin dhe degenerimin makular të lidhura me moshën. Studimet tregojnë se konsumi 1 deri në 2 vezë në ditë do të jetë një zgjidhje produktive në këtë aspekt. Vezët e pulave janë një mburojë shumë e mirë edhe një burim i pasur i omegës 3. Omega 3, një lloj i veçantë i acideve yndyrore të pangopura, është një nga yndyrnat esenciale që luajnë një rol të rëndësishëm në mënyrën se si funksionon membrana juaj qelizore, nga shëndeti i zemrës deri te mbrojtja e syve. Dhe duke qenë se trupi juaj prodhon sasi të kufizuar omega 3, është e dobishme të konsumohet në mënyrë të rregullt. Vezët janë jashtëzakonisht të ngrënshme dhe të pasura me acide yndyrore omega 3, të cilat do të japin rezultate të shkëlqyera në këtë drejtim dhe gjithashtu të mbrojnë shëndetin tuaj në 10 mënyra. Një vezë e zjerë përmban rreth 5 gram yndyrë. Yndyra është komponenti i rëndësishëm kur merret nga vezët e zjera për shkak të elementëve që ndihmojnë në thithjen më të mirë të elementëve ushqyes dhe reduktimin e komplikacioneve të tyre, citojnë ekspertët e Healthline. Vëmendje, ju bëjmë me dije se informacionet në këtë video kanë për qëllim që të plotësojnë, të mos zëvendësojnë në këshillat të mjekut tuaj ose të ofruesit të kujdesit tuaj shëndetësor, dhe nuk kanë për qëllim që të mbulojnë të gjitha përdorimet e mundshme, masat paraprake, ndërveprimet ose dhe efektet e tyre negative për shëndetin tuaj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që do informohen dhe miqtë e tu.